Tri, thonë. Këtë ditë. Si dalon e iki. Po me tarë me të kërkua dhe gavë, ba. Do më të mbash. Po si ta bëjë me që. Ja, du të me folë me atë me kresurin. Asur e emë në aty. Me kresurin. Ba, një zemër. Bë piko smani, vrët. Chili pepper. Chili pepper, it's my Pepsi. My favorite. Never. My never. Mund dogë që Katarina s'mas mirë. Mas mirë po, valla po. Katarina s'po. A di pse? Se ka fytyrën e vogël dhe ka zej. E ka kështu ne. Po, bashi ka ardhur domo. Ti që do njëri u bë. Lumi ai çun që të puth thoi Katarina. A ki dhimbje? Po, pa, po ta bëj. Normalisht gjil po ona po vetë. Sidomos kur qesh ose kur jap forc. Mos e kushtoj kur i bën. S'mundem dot me i bë. A dami lyti shka po jo? Jo, thanë për 24 orë jo. As mos e lani fëtyrën. Po, në zi t'kallon, është 24 orë të ne. Si da jo mos pi alkohol, mos pi që shtu? Jo, bada su... Mas... Të pi alkohol, që alkoholi mi t'keqe? Mas miri t'u kam bo valo. Alkoholin e pash dje në ndër, thuj. Që të bëgjitë. Po edhe këtu të mikra, nga që është fut kjo... Se edhe gjitë e keni bo? Jo, jo, po më ka dhenë trej që edhe, vetëm duke. Unë kam qik një ekran kështu. Këto i bune këto? Po nuk ndikojmë rendë, ma bo, në shte. Se këto janë botoks këto. Kjo është filer, kjo bi. Kjo maronë. Maronë të në... Këto mbajnë më shumë. Këto të në buzë, kur të maronë, të jesin të tua, ta? Po zbinë komplet farë. Gjithë më dojtë me i më shumë, thamë. Në sa zgatë kjo? 6 varë. Po, një... A ka atje në Dubaj, qështë që s'ka atje? Po qa fëllë? Edhe nërë? Vdra? Ta që të tha, bëhë një gati grupi për kafe. Po, sa kështu bëhë kështu në rap, një jakë në patika. Rak, tak, tak, zemra në mori. Të dera. Ska vesh patika, njës, jakë në dhe. Po një shpirtin, a lanë mas dore, në. Ne. Jo, dhe? Doni dhe ju në një qek botox. Po çfarë botoks e morë? Ne botoks. A jeni vetë? Po bësh ka, më thua se pse ti ke ti çpungo mund me bosh. Po ti dhe po e sa pregon. Jo, jo, jo. Në svit. Në svit më bën apo. Na ka dhon kush. Vesh na dy këna. Ose sot ose nesër. Vesh na dy jesi. A do me dalte? Ky boll ka dal gament, ç'a të bëjmë? Po dola të dal para të rrugës. Kam një uërë sa që më në këtë fasën. Në mos e menovë, po e menovë ashtë më shumë t'hip. Po dhe t'hipë në rrë. Në më zhjitë fort. Po da me dalë kështu për shpijes, po tërë. Me dalë kretë për shpijes. Dalë Allah mu mu shpër në rrë. Ja, po. Valon, maje, maje zë zbrita, maje të kjo stacion. Ma kinës. Tërë ditë e tërë në të rrugë, ja fusë për Finland, ja fusë për Gjermani, ja fusë për Zvicër. Jam buku keqë. Por dhe mëra më të bajë gore. Shumë ke sërgjë. U, po. Këmë gjënë, ethe. Buza si për me. Këmë gjënë, ethe. Ethe. Ethe? Më s'pi shumë kështu, se të drejtë kjo. Të bëndë të si unë. Qa ka të rinë e ka ndalë? Ka ndalë tjetër. A je single? Ka ndalë? A me bëmë me qesë. Ka ndalë? A je single? Me së bëmë me qesë. Unë e sa e pashë vete, nishe du qeshë të i majtë që shtu. A je single? Osë më ka të mosë më gjëmë burë. Sot po, të thonë që sot jam single. Sot jam single. A je single, zëtë? Sot jam single. A bëjë mi takim që atë të ka uqë? Mi takim 7 minutë. Nuk foli do të kam dhimë. Të ju sjellë me patatet skuqë më aty në mesë. Ti vetëm gjë, unë të flasë. I shola që ke mjullë veshtë. Të tre, edhe juve. Juve si peshtë, abo. Pa juve i kishtë? Po për ha bon shqiptasht. A jo, veq më të sipër me si kam për tebe edhe pak pas. E, avash i her avash t'i juve. Pa këthe u qik ne? Ko muar e t'ja të gjonë? Pa dhe Antigona. Pa dhe, ha. Ne s'na kalon as me këshyrë dyqane, dhja mo me hi me ble. Qysh? Ne s'na kalon as me këshyrë dyqane. Jo, jo, s'kam hi me ble. E kishtet vetën. E kishtet vetën. Ne cigare ajo në ka dhe. Qa shia është? Qa shia? Së më të kuptu as vetë.
thjesht ta kuptoj. Pas ka hup edhe shi sa shijes. Jo, nuk ka shumë shi, ka vetëm si fresh. Mente. Jo, nuk është mente. Po vaje. Është mente, kjo është mente. U bëj buza. Gjell, atos. Ka kuptoj dorshin. O, zgudzam është ty, harrova. A je knaqë që tash një katër orë së në shtrina? Atër në mirë? Se tu e t'hish kur fletë. Se tu e t'hish anë të vuhet, ve zoni që i t'hish. Po pa i zoni, se ndryshë se tu e t'hish. Ja, ja, këshu në buzë, hitë se tu është. Kjo s'ka drejtë katër orë më shtrini, tha ati s'ki më shtrini. Ta shajmë pësaj me dashka në shtrini, a që shtë? Nuk e... Mos kesh një si jo shkën shtajnë. Mos kesh një si jo delë. Si për veti, si kjo vajtë ka shesh, o, zot qa manipulu. Dhe ta shesh në gjemu, bani qa deshi, ta është s'ku dëzën me bo qa deshi. Po gjenë që t'ku o konë pështet kjo. Edhe parti, e parti ti di, e parti ti di. Nga kanë nëmë bu, jam nominim të shma. E gje e gonë. O ne, që në stomak o bur. O ne, e ku po të dhamë ty që s'pushtri. Ja, së ta s'pëm dhamë vëlla kërkon e, ma bashkë kërkon. Ama mu më pengon shumë që ke fjallë, ko thëtë se bënë. Pa i gore për bënë, pa i gore për bënë, të mëse merë se kjo me dash me bëhe bënë, s'ko nevoj me më vetë mua s'ke këmë. E kujta e single, fa po. Single, pëse shka është? A ki gjo më ta? Po. A jo thëtë jo. Respekt. U një përpozu unë e që të matonë. Pëse e mërdi? Okej, Katarin. Se kene e pa mu. Kur t'i shko më t'uj. Kene e pa mu. Që Hap rrugë, hap rrugë. Hap e kao. Hap kaoën. Shala është për toj lali nga t'jap të shumë në finalen. Policia shtetë në dhurë, ha? Në shka? A i thena e në hama sot? Policia shtetë në dhurë, në. Pa finalen që mështë ligë, se në tërët majnë duke të. A thu që la është, ka këta të orë. City, Milan. A mund me morë vesh një me? A i kur delni, a i lëllë kur delni, jo. Kamarjerin direkt o lalo qarë. O lalo që hapë me kështë të sitë i përë, shumë e furë, o pa dhe rrani, shumë e furë. Në të mbalë përna i të atit, ajo lë shumë pak. Pajna thuja, ka mitë cëtë, ja, ka mitë cëtë, ja. Kështë të gëmë sa lë po dukë, minam e në shumë. Ajo shumë pak më këllot. Ajo lë shumë pak, ja. Besë se na e thotë, po. Me që se baba që asë të ashtu në esha, ka ratër me të për stadiumi. Ashtu, të jashtë me kanë vendosë bashën kërë ministrë. Jo e besut?